gati tani për të parë edhe motin e ditën e sotme, si do të jetë mbrëmja e sotme mbi të gjitha dhe çfarë na pret në ditët e para të janarit. Po sigurisht ka nisur mirë dita apo është perceptimi jon, ëh, sigur pak e vrentur koha me re, me mëngjes tani, me vrentur, kishte edhe disa pika shiu të pamashme. Duke shumë bukur sot. Sot e ka momente të shkurtra me pika shiu, si kundur edhe në Tiran, në disa momente, pika kritë pamatëshme të shiut do të ketë deri rreth orës 8-9. Me gjitha të, kjo situatë është kritë përkoshme, pasi presim që duke afrorëve të mesditës të kemi kthjellim të kushteve të motit, fillimisht në të gjithë jugun, gradualisht në qendër edhe në zonat veri perëndimore, duke bërë që sonte në mbrëmje të kemi kryesisht kthjellime në të gjithë territorin shqiptar. Pra për ditën, për bregdetin gjatë ditës së sotme, sepse është kryesisht veri perëndimi dhe një pjesë e perëndimit përfshir edhe Tiranën, është me momente të shkurtra me pika shiu. Krejndryshe është situata në brendësitë të territorit si kundër në zonat malore ku do të ketë vetëm kthjellime dhe vranësira gjatë paradites dhe në pjesën e dytë të ditës kemi mot të kthjellët. Pikërisht sonte në mbrëmje gjatë natës do të kemi kthjellime në të gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket termometrit në orët e mëngjesit ka shënuar një rritje të lehtë, 3 gradë shënon vlera minimale në zonat malore, përgjithsisht në qytetet e shtrirjes malore, ndërsa në zonat e ulëta dhe bregdetare, termometri i mëngjesit të sotëm shënon nga 8 në 12 gradë Celsius. Me gjithë kthjellime që ne presim gjatë mesditës, termometri maksimal pritet të ngjitet në 11 gradë Celsius për zonat malore, ndërkohë kemi jo më shumë se 17 gradë Celsius maksimumi sot në mesditë në disa nga qytetet e shtrirjes perëndimore përfshirë dhe kryeqytetin tonë Tiranën. Ky është informacioni për ditën e sotme, sonte në mbrëmje do të jetë një moment i ndrimit të vite, do thosha fantastik për nga pikpamja meteorologjike, ndërsa dhe ditët në vijim, sikundër kemi thënë shumë herët këtu në ADCN-n gjatë emisionit Dita Jon, edhe 2-3 ditët e para të janarit nuk ka ndonjë ndryshim. Pra, do të jetë i shkrirë kalimi nga 2022-shin në 2023-shin, të paktën për ditët e para drin. Është shumë bukur aty në studio, nuk e di se çka një gjë, nuk e dalloj dot çfarë është. Ë? Është vetëm efekti asaj orës, po. Unë mendoj që për mua çdo mëngjes kur komunikoj motin me publikun pak a shumë në këtë energji. Ti, natën e ndryshme vitit, do kalosh në familje sot, beso? Pa tjetër. Mm-hmm. Si pjesa më e madhe, ndoshta. Në familje dhe pas 12-ës, duke qenë se vajzat binjake kanë hyrë në adoleshencë, do duan të dalin, sigurisht ne jemi të detyruar që të dalim me top, kështu që... Ne do të të kemi edhe sërish në studio, po do të kemi në format ndryshe, pa lemë rëndë që ta një tajnë. Sigurisht, nuk e di se çfarë prisni kur themi format ndryshe, po. Format ndryshe, sido që të jetë format ndryshe të ndryshuar shikues, aty mos apo parashikime do të ketë nëse zbën, sepse unë duan të dimë janari se do të jetë, kështu që Tanja do ta informojë më me hollësi pak. Do bëjmë analizë pak për këtë dimër, si ka qenë ky dimër dhe si pritet të jetë, është shumë interesante. Faleminderit Tanja. Tanja, nëse s'ke diçka tjetër, ha? Përshëndetem. Jemi në rregull sepse parashikimin e pam do të jetë një mot relativisht i qëndrueshëm, kështu që do të jetë një mbrëmje për të shijuar sot.